Merhaba bak. Ne yönesin? Tuvala o kan bunu. Vesin. Tam kan gül sanat o parimet. Çemi morveş. Vesa besun. Vesa vetim bir vekir sa çetir. Skal git yem. Öyle bir fjallë e mirë. Kemi dhonë që... Çka në duhet tonë se bashkë dhe të dhonë jetën. Vetëm besa besin edhe një vdekje që tërska. Me gëjtë pushkë.